Situata e tensionuar në Maqedoni kërkon shpjegim dhe transparencë. Apeli drejtuar qeverisë së Maqedonisë është bërë nga drejtuesit e Komisionit Parlamentar të Jashtëm. Ne vazhdojmë të mbetemi të shqetësuar, vazhdojmë ta ndjekim situatën orë mbas ore, kërkojmë që autoritetet maqedonase të zbardhin me vërtetësi arsyet e vërteta të ngjarjeve atje. Gjithashtu kërkojmë një aktivizim më të shpesht të misionit dhe të prezencës sonë në Shkup. Shkaqet e këtyre ngjarjeve nuk janë konflikti etnik, edhe pse Maqedonia ka rrugë për të bërë për të respektuar në mënyrë të plotë të drejtat e shqiptarëve dhe marrëveshjen e Orit. Burimi i konfliktit është sistemi autoritar putinist që kryeministri Gruevski ka vendosur në atë vend, duke shuar çdo hapësirë demokratike. Por nëse Dade dhe Bumçi bashkohen në qëndrimet mbi situatën në vendin qinj, ata ndahen mbi përgjegjësinë se pse Shqipëria nuk përfaqësohet në Maqedoni në nivel ambasadori. Shqipëria duhet të përfaqësohet në nivel të ambasadorit. Besoj që duke rivlerësuar situatën, presidenti do të rishikojë vendimin e tij për të mos e dekretuar ambasadorin ton atje, aq më tepër që kandidatura e ambasadorit Reka vjen nga sistemi i diplomacisë. Ndaj një shqetësim me kryetarin e komisionit lidhje me mungesën e përfaqësimit në nivel ambasadori, por dëshiroj të saksoj që kjo është situatë e krijuar nga mungesa e bashkëpunimit nga Ministria e Jashtme. Në mënyrë të vazhdueshme, Ministri i Jashtëm nuk ka zhvilluar konsultime me Presidentin e Republikës, siç e kërkon ligji i shërbimit diplomatik për emërimin e ambasadorëve. Në qendrimin zyrtar Ministria e Jashtme e Shqipërisë shpreh keqardhjen për humbjen e jetëve njerëzore dhe nxit autoritetin në Maqedoni për transparencë, bashkëpunim dhe hetim të plotë në përcaktimin e fakteve.